Është Ilir Butka, kryetari i ri i Qendrës Kombëtare të Kinematografisë. Propozimet e tij për mbarvajtjen e qendrës gjatë 4 viteve të ardhshme nisin nga krijimi i një strategjie për bashkëprodhimet. Pa anashkaluar vendet e Europës perëndimore, sipas zotit Butka, një bashkëpunim i veçantë duhet jetë ai me vendet e rajonit. Kemi shqetësime të përbashkëta, por kemi edhe mundësi më të mëdha, duke u nisur nga karakteristikat njerëzore, gjeografike, qoftë edhe duke u nisur thjesht për faktin e shfrytëzimit të atyre mundësive që vendet përreth nesh i kanë patur dhe i kanë më të mëdha se ne, financiare kanë fjalën. Duke integruar atë pjesë të minoritetit shqiptar që ndodhet në vendet që na rrethojnë, ne mund të gjejmë interesin e tyre për të nxitur bashkëprodhime të tilla. Kështu do rritej një buxhet i përbashkët dhe do t'i paraqisim një produkt më interesant ndoshta botës. Një tjetër hap do të jetë ai i krijimit të një politike për ndarjen e buxheteve, në një të tillë për kineastët me përvojë dhe një tjetër për të rinjt. Jo vetëm financim për kineastët e rinj, por edhe krijimi një bordi artistik enkas për ta, i përbërë nga të rinj për të përzgjedhur projektet për financim. Pra krijimi një bordi tjetër krahas atij për kineastët me përvojë. Kjo do bënte që të mos kishte konflikt interesi, mos kishte një përplasje midis interesave të dy palëve. Qendra Kombëtare Kinematografisë do të bëjë edhe shpërndarjen e filmave në tregjet e huaja. Ne do përpiqemi të krijojmë një network interesash, qoftë edhe me vendet e rajonit, qoftë edhe me vendet që kanë treguar interes në kinematografinë shqiptare deri tani, për të promovuar maksimalisht një produkt shqiptar i cili sigurisht në nivelin personal është e pamundur të promovohet. Përpos promovimit të filmave, edhe ai vetë qendrës në përbot, sipas zotit Butka, një mënyrë kjo për të rritur besueshmërinë e saj dhe interesin e të huajve për bashkëprodhime. Sa i përket buxhetit në dispozicion për kineman vendase në tërësi? Sigurisht buxheti është i pamjaftueshëm, por përpara se të themi këtë, duhet patjetër bëjmë strategjinë, të shohim çfarë ekzigjencash kemi, çfarë duam të realizojmë dhe në bazë të kësaj emergjence ne krijojmë një preventiv. Me këtë preventiv i shkohet qeverisë dhe i kërkohet rritja e buxhetit.